Atmosfera politike në vendin tonë ka penalizuar sektorin e turizmit. Për këtë arsye, drejtues të shoqatës së turizmit i tërheqin vëmendjen për gjejtësve të kësaj situate. Kryetari Eduard Xhepa tregon se sipas operatorëve turistik ka pasur një tkurje të këtij sektori gjatë kësaj periudhe, që dëshmohet edhe nga anulimi i disa rezervimeve të bërë muaj më parë. Ndërsa shton se zhvillimi i zgjedhjeve gjatë muajve të verës e penalizon turizmin. Sezoni turistik në këtë vit ka filluar si gjithë vitet e tjera. Mund themi që jemi pak më pak se sa pritshmëritë e duhura nga antarët e shoqatës, të cilët kanë pas prenotime, kanë pas disa anullime prenotimesh për shkak të problematikave që ka pas situata politike në Shqipëri. Arsyeja e anullimeve është situata jo e qetë politike në Shqipëri dhe ne kemi kërku disa herë, domethënë disa vite, që zgjedhjet në Shqipëri të mos lehen në sezonin turistik. Se me të vërtetë zgjedhjet u lan në 30 qershor, po ai 30 qershori është një korrik. Kështu që mendimi jonë ka qenë që zgjedhjet të bëhen në maj ose në tetor, jashtë sezonit turistik. Dhe apeli im është që klasa politike duhet mendoj më shumë për biznesin, që biznesi të punoj i qetë, pavarësisht situatave apo problematikave që ka politika, që ato janë probleme që ndodhin. Periudha e fluksit shënohet gjatë muajit gusht, por sipas zotit Xhepa, në një qytet si Durrësi duhet të punohet që sezoni turistik të ketë jetë gjatësi. Muaji gusht është ai që ka më shumë prenotime, sepse edhe në muajin gusht shumica e njerëzve bëjnë pushime. Kështu që muaji gusht është i ngarkuar, po qëllimi jon është që të zgjasim sezonin turistik. Ne duhet të fillojmë sezonin turistik në maj dhe ta mbarojmë në tetor. Në Durrës, numri turistëve të huaj ka shënuar rritje vit pas viti, të paktën po të referohemi statistikave zyrtare.